Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste miratoi krijimin e dy strukturave të reja brenda partisë, siç janë ngritja e Komitetit Territorial dhe formimi i Këshillit Politik. Duke i krahasuar këto struktura të reja si shembuj të suksesshëm të sprovuar në Bashkimin Evropian, kryesocialisti Rama u shpresë qëllimi i tyre do të jetë rritja e suksesit në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe krijimi i mundësive për ta nxjerrë vendin nga keqeverisja e mazhorancës së sotme. Lidhur me krijimin e strukturës së re siç është Këshilli Politik, shefi i opozitës përmendi si pjesë përbërëse të forumit figura të larta brenda partisë. Ju kërkohet miratoni sot krijimin e një këshilli politik të partisë. Një strukturë këshillimore e njerëzve më me përvojë. Thënë ndryshe, ajo që hera herës është kërkuar si një këshill të urtësh. Ky këshill duhet të institucionalizohet dhe mblidhet sistematikisht në prani të kryetarit partisë domosdoshmërisht dhe të tjerë përfaqësuesve të partisë si pas rastit dhe nevojës për të dëgjuar dhe për të dëgjuar. Në kushtet kur më shumë se asnjëherë është e domosdoshme një sinergji e re dhe sa më plot me sa më shumë protagonistëve të jetës së kësaj partie. Një tjetër strukturë e re në Partinë Socialiste është edhe Komiteti Territorial, që sipas krijut socialist do të bëjë të mundur një organizim më të mirë brenda partisë dhe nuk do të lejojë shkëputjen e drejtuesve të saj nga realiteti në terren me problemet që hasin qytetarët. Të miratojmë sot ngritjen e një komiteti të përfaqësimit territorial. Këtë komitet e kuptoj si një strukturë të asamblesë kombëtare që duhet i shërbejë partisë dhe të ndihmoj kryetarin e saj, jo vetëm sot në opozitë, po dhe nesër në qeverisje, si një strukturë e lidur drejt për drejti me territorin dhe me problematikat e realitetet ndryshme të vëndit për te i kufive të kryetarit dhe për te i mureve të parlamentit. Risi tjetër që Partia Socialiste shfaqi në asamble ishte edhe numërimi elektronik i votave. Si pas Zotit Rama, ky është një shembull për të parë vlerat e propozimit që në kodin zgjedhor të vendoset numërimi elektronik duke mos përjashtuar edhe numërimin manual për cilin do forcë politike që ka kontestimet e saj. Një propozim ky që Partia Socialiste e ka hedhur si alternativë të mundshme në Komisionin e Posaçëm për Reformën Zgjedhore.